Asta nu mă interesează nici. Păi eu mă doi șoc, ușii mea. Te zic, da, te zic. O, Igo te și fara, fara, nu pis. Ha? Kanë morë kërë 10 breket, o, do fush duhet të gjithë, lele, më zhvinket. Edhe te, i ka të fush duhet, të shikosh valinqin të me. Qa të duhet, ajtë si ta të regoj? Ha? Gjilo. Do të shumë është dhe valinqin të me. Po e më bërë se jam vetëm unë, ja kanë vjetë qërë tre që e ku qunave të brejtë. Dijon, që të duhet? Hape që një që të dajnë përshë. I s'ka më, zdi që të bëjë, po. Po jo më se jullë, nuk fuzë durit unë me të mërë brejtë, arroja. Po e njëri, a di që bëhë tu me këtë brejtë? Arroja, arroja. S'pas ke njofë tiqë. Po e njëri. Ka lidhje me të njoftë me kjo punë? Po ka lidhje, ka. Po lere, kjo është kshu, është kshu, për është mision, o lere. Po jo, më qa misioni. Po është mision, se s'ka... Kjo është mision. Misionet edhe refuzuar në juli. Ehe, po po, unë si kisha refuzu, me thonë drejtëm. Po, valaj, unë e kisha refuzu. Po e gaz, nga kanë vjetë gjithë breket, po. Po për zotën, po, shivjera, shive i ketë gjithë ati. Dhe kanë fu duhet si ta, kanë morë komplet kaqë turën. Se di, vlad, du të me hymi, unë të hymi, ti shokë gjitha. Gjithë breket, po. Po e lale, eshtë kaqë turëa breket, po. Po loja është, po, dikush e bëm këtu. Unë do fusë durë, ku e ka kërë Francesca atër? Do fusë durë dhe për do lapë. Mi ikë më me gjithë të. Olale, di që bëtë të më më? Të e Francescës? Të e gjithë, po gjithët, ku i kalonë ajo Francesca? Të marrë që kësër qafë, zonë një lënë? Për tjerë gjejmë breket atë qatë qafë është të tjo. Kush është, kush të fushë folë? O, dhe i fusë o vlasë, nga kanë morë breket. Pa, pra, s'me shti. Gjitë punë dhe i fusë. Gjitë punë se të unë i kanë futë, kaqë. Po, gjej, kush i ka futë më jullë? Jo, të fusë është duhet të vërrupat të tjerë, dhe. O, i kanë futë, si kanë futë dhe i fusë, në s'kanë qapë. Ku? Ore plak, a e qot i gjej më vla, për zdo se kjo e kanë marrë si qështë, dhe kush është? Do t'i hynë drudë fizikisht. Kaj që t'i më di me thonë? Olivion një qaj.